Haxhi i vërtet, një histori që ndriçon zemrat. A e dini se bamirësia e sinqert mund të jetë më e vlefshme se vetë pelegrinazhi? Dëgjoni historinë e Abdullah ibn Mubarak, një shembull frymëzues për të gjithë ne. Abdullah ibn Mubarak, një dietar i devotshëm, po udhëtonte për haxh. Por zemra e tij u prek nga vuajtja e një nëne të dëshpëruar, duke mbledhur mbeturina për fëmijët e saj të uritur. I prekur thellë, Abdullahu zgjodhi të ndryshojë rrugën e tij. Ai I dha asaj familjeje të gjitha paratë e tij të haxhit, duke I dhënë përparësi nevojës së tyre mbi detyrimin e tij. Atë natë, një ëndër e mrekullueshme zbuloi se Zoti e kishte pranuar haxhin e Abdullahut, madje edhe për ata që do të kishin udhëtuar me të. Kjo tregon se Zoti vlerëson qëllimin e pastër dhe zemrën e mëshirshme. Kjo histori na mëson se bamirësia e sinqertë, veçanërisht ndaj atyre në nevojë, është një formë e lartë e adhurimit. Le të jemi të gatshëm të ndihmojmë të tjerët, duke e ditur se Zoti shikon zemrat tona. Le të ndjekim shembullin e Abdullahut, duke dhënë përparësi mëshirës dhe bamirësisë. Kontribuoni në organizatat bamirëse, ndihmoni studentët në nevojë dhe mbështetni projekte që sjellin ndryshim pozitiv në komunitetin tonë. Bashkohuni me ne për të ndërtuar një botë më të drejtë dhe të dëmshme.